Mirëmbrëma të dashur bashkëqytetarë. Si dikush që për 6 vjet rresht është përpjekur çdo ditë t'i bëjë njerëzit të shikojnë atë që sot është shpalosur para syve dhe veshëve të gjithë botës, do të duaj që sot të ndihesha mirë dhe e çliruar nga një barrë e madhe. Sot, kur nuk ka më një njerëz që nuk është i bindur se i vetmi projekt që ka patur Edi Rama është plaçkitja e Shqipërisë përmes pushtetit, Nortakri dhe aleancë me çdo keqbërës të mundshëm, nga ata të botës së malavitës tek ata të botës së mercenarëve politik. Sot, që çdo njeri e ka kuptuar se Edi Rama ka ardhur në pushtet dhe e ka mbajtur pushtetin përmes bashkëpunimit me krimin për të blerë, friksuar, dhunuar dhe ndëshkuar qytetarët me qëllim manipulimin e votës, pikrisht sot, unë dhe gjithë demokratët duhet ndiheshim të shpaguar për shpërfilljen, për çmimin, sharjet, sulmet dhe dhunën e pa drejt që është derdhur mbi ne nga të gjitha anët, që nga qeveritarët e korruptuar, tek interesa gjindë, servilët dhe mercenarët e tyre, por edhe nga naivët, edhe të pafajshmit, edhe të pavendosurit, që nuk shikonin dot atë që shikonim ne. Por unë sot ndihem keq dhe i trishtuar. Ndihem keq për gjendjen ku kemi përfunduar si shoqëri, si popull. Jam i trishtuar sepse sot një votë kushton 4000 lekë në pazarin e mosbesimit dhe tradhtisë që politika i ka bërë interesave të njerëzve të thjeshtë. Ky është dënimi më i rëndë që mund t'i bëhet politikës, sepse një politik që ka humbur besimin e njerëzve, ka humbur gjithçka. Ky është dënimi më i madh që mund t'i bëhet një shoqërie, sepse kur politika nuk është më mjet në duart e njerëzve, do të thotë se në atë shoqëri nuk ka më liri dhe demokraci. Së dyti, jam i trishtuar nga niveli ku ka përfunduar shteti i shqiptarëve. Sot shteti është një lukuni banditësh, qëllimi vetëm i të cilve është plaçkitja dhe dhunimi njerëzve. Për të mburur dhe gëzuar pastaj në gostit e financuara me plaçkën e vjedhur. Në këtë shtet, edhe nëse ka njerëz të ndershëm, ata dhunohen, çnderohen dhe vihen për ditë para zgjedhjes fatale, ose të bëhen hajdut për partinë, ose të flaken në rrugë. Është tragjike për një komb, kur mësuesit e tij kthehen nga edukatorët e së ardhmes në hajdut votash. Është tragjike për një shoqëri, kur polici shtrëngohet kthehet në keqbërës skutash për të ruajtur bukën e gojës së fëmijëve. Në Shqipëri, një qeveri e mbushur me kriminal i ka marrë dinjitetin, nderin dhe kurajon çdo shqiptari duke e kërcënuar me bukën e gojës. Në tokën e mosbesimit ndaj politikës,